Porita, në Maqedoni, a ka denoncime? Shumë pak, në krasti mate që duhet të ketë realisht, duke pasur parasysh problemet e shumë tatë grave për kyqe në tregun e punës, normalisht që të njëtat pastaj kanë frik dhe ngurojnë të raportojnë rastet të tila, duke pasur frik që mund të humbasin vendin e punës. Shumicën e kohës kjo është arsyeja se përse të njëjtat nuk raportojnë ngacmimet seksuale në vendin e punës, dhe e dyta është normalizimi në fakt i këtyre veprave, sepse ne jemi mësuar zakonisht në mentalitetin tonë, në fojza po e them, nuk i njohim dhunën, nuk i njohim ngacmimin seksual, nuk dim si të reagojmë ndaj të njëjtit. Madje shumë shpesh faji hudhet vetë viktimës, andaj shumë e vështirë për gratë të marrin një hap përpara për të raportuar të njëjtën kur e din që gjithsesi faji do përfundoj mbi to dhe do jenë ata të fajsuara.